Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama deklaroi gjatë mbledhjes së grupit parlamentar se Shqipëria është në prag të dështimit për herë të tretë në marrjen e statusit të vendit kandidat. Duke marrë shembull opinionin pozitiv të Bashkimit Evropian për Serbinë, lideri i opozitës lëshoi kritika ndaj mazhorancës, që sipas tij nuk ka vullnetin për t'i çuar përpara 12 prioritetet. Duke i parë gjërat siç qëndrojnë në të vërtetë, Komisioni Evropian nuk mundet përveç se ta ngel përsëri në klasë Shqipërinë nëse qeveria shqiptare s'është ngjitur të bëj detyrat e saj të shtëpisë që vendi ynë ta kaloj provimin e statusit të kandidatit në vjeshtën e ardhshme, ndërkohë që sinjali i fortë që vjen drejt Serbisë në këtë prag pranvere është vërtet një sinjal shumë negativ për vetë Shqipërinë. Rama në fjalën e tij u ndal tek ngjecja e punës në reformën zgjedhore që sipas tij rrezikon zgjedhjet e ardhshme. Në këtë pikë apeli i Ramës ishte për ndërkombëtarët. Komiteti ndërkombëtar që ka përcaktuar reformën zgjedhore si prioritet prioriteteve duhet të mos lejoj zvarritjen e mëtejshme të saj. Aq më tepër në kushtet kur është e qartë se kush e nxit reformën me një plan të qartë, konkret, mbështetur në rekomandimet e OSBE auditit dhe kush e zvarrit reformën me propagandën cinike të fajsimit të opozitës. Këto konkluzione u ngritën pas panoramës që kryetari i Komisionit Integrimit Ditmir Bushati bëri në lidhje me procesin e planit të veprimit për aplikimin e Shqipërisë në BE. Po humbim çdo lloj procesi, çdo lloj treni dhe nuk ka ende asnjë lloj ndërgjegjshmërie nga pikpamja politike për këto lloj dështimesh.